Marklen Haka i shpallur në kërkim në kuadër të operacionit revanshi për një sër akuzash të rënda penale është arrestuar sot nga SPAK. Për të mësuar më shumë sigurisht që do të kemi një komunikim me gazetarën e Euronews Arde Mushi, po më parë doja që të bëja me dije reagimin e ministrit të brendshëm zotit Ervin Hoxha në rrjetet sociale në prangat e policisë së shtetit. Ka rënë pak minuta më parë, thot ai, shumë kërkuari Marklen Haka i dyshuar për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe i përfshirë në disa ngjarje të rënda pas një operacioni profesional të forcave speciale Renea mbi bazën e informacioneve të siguruara nga policia e Tiranës. Një ndër personazhet më kryesor të botës së krimit u kap në nikël të Krujës me armë zjarrie. Bashkë me të po shoqërohen edhe disa persona të tjerë. Përpjekja për t'u shmangur përballjes me drejtësinë po merr e do të marrë çdo ditë më shumë përgjigjen e duhur nga uniformat blu dhe agjencitë e tjera rizbatuese. Ky është momenti për të përgëzuar dhe shprehur respekt për forcat e angazhuara në operacionin me shkallë të lartë. Rrezikshmëria ka përfunduar statusin e ti, ministri i brendshëm, zoti Ervin Hoxha, në rrjetet sociale. Kam në studio Sara dhe Mushin. Sara, të përshëndes, faleminderit që erdhe. Përshëndes. Çfarë dim mbi Marklen Haka? Gjatë ditës së sotme në Nikël është zhvilluar një operacion nga ana Reneas, ku në fakt ka pasur informacione nga ana e policisë së Tiranës lidhur me vendodhjen e tij dhe pikërisht menjëherë me ndërhyrjen e Reneas është bërë i mundur edhe arrestimi i tij, ku në fakt edhe siç përmendet, edhe një njoftimi zyrtar të shpërndar pak më herët nga Ministria e Brendshme bëhet me dije se Marklen Haka ka qenë një armatosur në momentin që është bërë edhe shoqërimi i tij. Ndërkohë nga ana tjetër janë shoqëruar edhe persona të tjerë për cilët ende nuk kemi emra lidhur me shoqërimet që janë zhvilluar gjatë ditës së sotme në zonën e Niklës. Marklen Haka, i njohur ndryshe edhe si antari bandës së Niklës, është të shpallur në kërkim në kuadër të operacionit të dosjes revanshi nga SPAK, ku në fakt ndaj tij rëndoi një sër akuzash, duke nisur që nga vrasja e mbetur në tentativë ndaj Durim Bamit e po ashtu pjesëmarrja në grup kriminal si dhe armbajtje pa leje. Kujtohem se në shtator të vitit 2019 Marklen Haka i ka shpëtuar gjithashtu një atentati ku në fakt të mbeti e vdekur edhe halla e ti, ku kujtojmë se Marklen Haka ka qenë pikërisht edhe objektiv i këti atentati. Ndërkohë nga ana tjetër, kujtojmë se edhe në qershor të vitit 2011 ka qenë i arrestuar për një vrasje të ndodhur në zonën e ish-bllokut në Tiranë, por për mungesë provash në atë kohë u lirua nga organet e drejtësisë. Ndërsa në 8 qershor të vitit 2022, gjithashtu i ka shpëtuar një tjetër atentati ndaj të cilit i është bërë ndaj ti në zonën e Fushkrujës, duke marrë vetëm një plumb. Por ndërkohë nga ana tjetër, duke u nisur gjithnjë nga komunikimet e zbardhura nga ana e aplikacionit Sky EZC, Haka tregon, raportohet se komunikonte me Ervis Martinën dhe me Emiliano Shullazin për të kryer edhe vrasjen e Durim Bamit. Akuzat konkrete që rëndojnë mbi të, Sara? Se përket akuzave të cilat të rëndojnë ndaj Hakën, janë pikërisht vrasje me paramendim në formë të veçantë të bashkëpunimit ato të grupit të strukturuar kriminal, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja veprave penale nga grupi strukturuar kriminal dhe organizata kriminale, si dhe sigurimi kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasjen, e po ashtu mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Dhe kuptova, Sara, cila ka qenë lidhja e Hakës me Ervis Martinajin dhe Emiliano Shullazin, duke qenë se pas bardhjeve të Sky ECC, emri i tij është shpallur prapë, një prej personazheve më të rëndësishëm të botës së krimit, ajsa edhe SPAK ka ndërmarrë një veprim të tillë sigurisht me ndihmën e Reneas. Në fakt kanë treguar edhe komunikime të cilat janë zbardhur tashmë dhe të bëra tashmë me dije sa i përket opinionit publik lidhur me aktivitetin e grupeve kriminale. Pikërisht objektivi i këtyre grupeve ka qenë vrasja e Durim Bamit, ku pavarësisht tentativave të tyre të cilat janë bërë vazhdimisht për të kryer edhe këtë vrasje, ata nuk kanë arritur që ta ekzekutonin. Dhe në këtë rast edhe Marklen Haka ka qenë një ndër persona të përfshirë, i cili bënte edhe survejimin e Durim Bamit për të bërë më pas edhe në mënyrë që të bëjë edhe ekzekutimi i tij. Është dënuar më parë Haka, Sara, me sa informacion kemi? Ka pasur edhe më parë dënime, por për shkak të mungesës edhe për vrasjen që është regjistruar në qershor të vitit 2011, për shkak të mungesës së prova i ka shpëtuar autoritetet e drejtësisë. Po, janë arrestuar gjithashtu edhe persona të tjerë që kanë qenë duke shoqëruar atë apo janë pjesë e grupit
le themi kriminal. Ende nuk mund ta themi një gjë të tillë për shkak se nuk kemi emra lidhur me operacionin që është zhvilluar gjatë ditës së sotme në zonën e Niklës, por edhe në njoftim bëhet me dije se janë disa persona të shoqëruar ku do të bëhet më pas edhe identifikimi i tyre për të kuptuar nëse janë persona të cilët kanë lidhje me hakën apo persona të cilët akuzohen për vepra të tjera penale. Qartë. Sara, faleminderit shumë për gjitha informacionet paraprake, sigurisht që Rynjë Zotbenja do ta ndjek hapas hapi të gjitha atë që do të prodhojë arrestimi i një emri kaq shumë kërkuar nga ana e policisë së shtetit. Doja që të përcillej edhe një herë reagimin e ministrit të brendshëm zotit Ervin Hoxha në rrjetet sociale për sa i përket këtij arrestimi në prangat e policisë së shtetit. Ka rënë pak minuta më parë i shumë kërkuar, i thot ai, Marklen Haka, i dyshuar për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe i përfshirë në disa ngjarje të rënda pas një operacioni profesional të forcave speciale Renea mbi bazën e informacioneve të siguruara nga policia e shtetit. Një ndër personazhet më kryesor të botës së krimit u kap në Nikël të Krujës me armë zjarri e bashkë me të po shoqërohen edhe disa persona të tjerë. Përpjekja për t'u shmangur përballjes me drejtësinë po e merret do të marrë çdo ditë më shumë përgjigjen e duhur nga uniformat blu dhe agjensitë e tjera ligjzbatuese. Ky është momenti për të përgëzuar dhe shprehur respekt për forcat angazhuara në operacionin me shkallë të lartë të rrezikshmërisë. Ka përfunduar statusin e tij ministri i brendshëm zoti Ervin Hoxha. Kujtojmë edhe një herë pra se akuzat që rëndojnë mbi Marklen Hakën janë për grup të strukturuar kriminal. Ai është cilësuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe tendencë në krime kundër personit, jetës dhe pronës. Nga komunikimet e zbardhura në Sky ECC, Haka komunikonte gjithashtu, siç e thamë edhe pak më parë, me Ervis Martinajin dhe me Emiliano Shullazin. Këto janë informacionet paraprake për sa i përket këtij arrestimi të bujshëm i cili duket se ka tërhequr vëmendjen edhe të ministrit të brendshëm zotit Ervin Hoxha. Do të vijojmë me tjera informacione, sigurisht këtë ngjarje do ta ndjekim në minutat në vijim.